Mirëmbrëma, janë lajmet orës 20:00 dhe kryetituit. Themelimi i ushtrisë së Kosovës përplasi sot në kuvend kryeministin Ramush Haradinaj me deputetet e LDK-s se në Beograd, Wes Mitchell tha se Amerika e do transformimin e FSK-s në forcë të armatosur. Presidenti jashtëm tha që u prit sot nga homologu i tij francez Emmanuel Macron, të cilin e fitoi për vizitë në Kosovë. Në Paris tha që takoi dhe ish kryeministin Alain Juppé, të cilin i ndau medaljen e Urdhrit Lirisë. Në Maqedoni është aprovuar ligje për përdorimin e gjuhës shqipe, miratimi u prit me nervoz nga opozita, derisa ish kryeministri Nikola Gruevski u vërsul krye parlamentari Talat Xhaferi, por ky qëndroi gjak ftohtë. Policia kosovare ka realizuar në Dragash një aksion në kuandër të operacionit ndërkombëtar të koduar me emrin Porta. Si pjesë e këtij operacioni kundër narkotikëve janë arrestuar 100 persona. Filmi kosovar Agnus Dei me skenar dhe regji të Agim Sopi të shpallur si më i miri metrazhi të gjatë dhe me fotografi më të mirë në Santiago të Kilit. Me këto dy çmime e rrëmbullakoi në 100 numrin e trofeve. Presidenti jashtëm tha që është pritur sot në Pallatin Elize nga homologu i tij francez Emmanuel Macron. Lajmi për këtë takim kreu i shtetit kosovare bëri ditur në një postim në Facebook, duke se e ka ftuar Macron për ta vizituar Kosovën dhe se francezi ja ka konfirmuar ardhjen në Kosovë. Që qëndrimit në Francë tha që në një ceremoni të organizuar nga ambasada kosovare në Paris e ka takuar dhe ish kryeministin francez Alain Juppé, të cilin e ka dekoruar me medaljen Urdhri i Lirisë. Vetë Juppé u shpreh i nderuar me medaljen e ndarë nga presidenti Thaçi. Derisa Thaçi ndjej komod në Paris, homologu i tij serb nuk ishte fort rahat në Beograd. Ai priti për mysafir një zyrtar të lartë amerikan, i cili ja bëri me dije se Kosova do të bëhet me ushtri, se këtë e dëshiron Washingtoni. Është takimi që Serbia e priti tash të sa javë. Ndim sekretari Amerikan për Evropë e Euroazi, Wes Mitchell, erdhe mysafir të presidenti Aleksandar Vučić në Beograd. Si kur të hënë në Prishtinë, zyrtari lartë i administratës Trump, edhe këtu në kryeqendrën serbe të mërkurën, shpjegoi se Washingtoni nuk ka një paku për zgjidhjen e mospajtimeve Kosovë-Serbi. Por e sqaroi se SBA e do pa diskutushëm formimin e ushtrisë së Kosovës. Kosova dhe liderët e saj nuk mund të dalin me një formul arbitrare për themelimin e forcave të armatosura, por kjo duhet të bëhet me ndryshime kushtetuese. E di që kjo nuk është qëllimi lehtë. Ne po punojmë afër me partnerët tanë në Prishtinë për këtë. FSK-ja është forcë shumë etnike që ka bërë punë të mirë. Formimi i fakt nuk është kërcënim për Serbinë dhe Kosova duhet ta ketë këtë mundësi. Kjo që ka dëgjoj nga Amerikani nuk i pëlqeu fare Vučićit. A i thot se me rezolutën 1244 në Kosovë force vetme ushtarake është këfar, për derisa akuzoj Prishtinën që si pas ti as një obligim të marrë nga dialogu në Bruxelles se ka përmbushur. Njerëzit në Serbi duhet ta dinë se pa Amerikën ne nuk mund të zgjedhim problemin me Kosovën. Ata që mendojnë ndryshe mund të them se janë tepër naiv. Ndryshe, vizita e Mitchell në Serbi bëri buj edhe për një gjë. Mediat atje kritikuan keq Amerikanin sepse ai takoi opozitën serbe e jo edhe atë kosovare. Si pas tyre, në Prishtinë ka më shumë krizë politike se sa në Beograd. Qeveritarët kosovar po e shohin si sinjal shumë të fuqishëm porosin që Mitchell e solli në Prishtinë dhe Beograd lidhur me themelimin e forcave të armatosura të Kosovës, ndërkohë konfirmohet angazhimi për bindjen e serbëve në amandamentimin e kushtetutës. E përmenda në bisedë me presidentin dhe do ta nënvizoj prapë. Askush nuk ka të drejtë për të vënë veto mbi sigurinë e Kosovës. E tha qartë në fillim të javës kur po e vizitonte Prishtinën. Të njëjtin qëndrim ndihmës sekretari amerikan Wes Mitchell e përsëriti edhe të mërkurën në Beograd. Kështu Washingtoni zyrtar ka kristalizuar qëndrimin se ushtria e Kosovës duhet shpejt të formohet. Kjo me ndryshime kushtetuese bashkë me votat serbe. Zëvendës ministri në Ministrinë e Forcës së Sigurisë, Burim Ramadani, thotë se kjo e bën edhe më të qartë procesin e transformimit të FSK-s në forcat armatosura. Dhe si e tillë, normalisht që askush në Ballkan, në shtetet e Ballkanit, as në Kosovë, nuk mund të bllokojë njëra tjetrën. Kjo është ideja themelore. Ky sqaron se po bën përpjekje maksimale të sigurohet përkrahja e pakicës më të madhe në Kosovë që të votojnë amandamentimet e kushtetutës që çojnë deri te themelimi i ushtrisë. Sigurisht që ky është momentum politik,
për cilën ne kemi mirë kuptim, ndërka që argumentet janë të plota në nevojën e domosdoshmërinë e themelimit të forcave armatosura. Ka qenë presidenti Hashim Thaçi, i cili qysh në fillim të këtij viti tha se 2018 është vendimtare për bërjen e Kosovës me forcat e armatosura. Institucionet kosovare paraprakisht janë munduar që ushtrinë ta bëjnë përmes një ligji, por kjo hasi në kundërshtime të forta nga NATO, SBA dhe Bashkimi Evropian. Ishte pikërisht çështja e themelimit të ushtrisë ajo që përplasi pozitë dhe opozitë në kuvent. Forca armatosur e Kosovës u bë kryetem në debatin për 100 ditë në qeverisë Haradinaj. Çështja e formimit të ushtrisë edhe njëherë e ka kthyer debatin e ashpër në kuvent. E tëra filloi kur Abdullah Hoti doli për të arsytuar kërkesën për debat parlamentar për punën 100 ditore të qeverisë Ramush Haradinaj që sipas tij paraqet vetëm dështim. Vetë koalicion është themelu për punë të mëdha, themelimi shpejt i forcave të armatosura të Kosovës. E kjo ishte pika që nxiti reagimin e kryeministrit. Ai akuzoi LDK-n si fajtore pse Kosova është pa ushtri, pasi që sipas tij kjo parti nuk pajtohej që serbët u jepshin mandatet e rezervuara edhe për 4 vite në vitin 2013, ani pse kishin garancinë e amerikanëve. LDK-ja ka dashur po patriota atëherë. Ka dashur marr 1% votë më shumë. Na kanë gjujt ne trahtarë që përja vefim një mandat për 4 vjetë, na keni lomë pa ushtri. Sot atër, vet një Amerikanë, mos besohë që i mullohë. Por kjo nxiti reagimin e ashë për të Arbengashit duke thënë se kjo nuk është të vërtet. E mangu nuk e la as Haradinaj. Qërë Arbengashi, nëse e konë që aty, je ka rënë sot. Je ka rënë sot nëse e konë që aty. E ky debat nuk u ndal me kaq. Je ka rënë vëllo, je ka rënë pasër, je ka rënë. Arben, po përdor fjalor edhe po cilësh. Në kësë situate, Gjavit Haliti pati një këshil për kryeministrin. Zote kryeministr, mos komuniko me ta, lexo ekspozitën tonë ata që punë kanë me të shtyty me unëzhe. E pas kësaj, fjalën e mori Arben Gashi. Çështja e formimit të ushtrisë, kam qenë pjesë marrës, ti nuk e qenë prezent. Ka qenë prezent në mentonin Ardian Gjini dhe Blerim Shala. Ajo që ka po thukë të është e pasakt. Se nuk ishte premtim për ushtri në këmbim të vendeve të rezervuara për sërbet, e tha më vonë edhe Ismet Beqiri që kishte qenë pjesë e takimeve të niveleve të larta në ambasadën amerikane. Në polemika me kryeministrin Hyri dhe Glau Konjufca i vetëvendosjes, veç se ky foli për shpronësimet në hade. Vendimi i qeverisë vetëm sa ka mbulu këtë krim, nuk e ka zgjidhë fare. Për kundrazi, hetimi i drejtësisë do dujtë i kishte para prirë këti vendimit për hade. E për këtë çështje me një herë reagoi Haradinaj. Krim që më pagu ata që kanë ndërtu. Shumë mirë, unë është të që i bëjë 7 dosje s'kam. S'muaj me i bëjë mërë. Debati pa prezencën e kryeministrit ka vazhduar edhe për orë të tëra në kuvend. Opozita vazhdoj me kritika e pozita lavdroj punën e qeveris. Kuvendit të Kosovës i ushtua edhe një grup i ri parlamentar që përbëhet nga 12 deputetet e pakënaqur të vetëvendosjes. Arsyet pse vendosën të veprojnë si të pavarur, i tregoi shefi i grupit Dardan Sediu në emisionin Info Magazin. Ai foli edhe për qëndrimin e Shpend Ahmetit. Një grup i ri parlamentar i ushtua kuvendit të Kosovës. 12 deputet lanë vetëvendosjen për të vepruar të pavarur në organin më të lartë legislativ të shtetit. Kryetari tyre do të jetë Dardan Sejdiu, i cili tregoi arsyen e ndarjes në një intervistë për Klan Kosovën. Kem nevojë që në Kuvendin e Republikës Kosovës këtë zërim progresiv mbi politikë bërjen dhe politikat që duhen të zbatohen në Republikën e Kosovës ta organizojmë dhe të jemi, si më thon, një zëri drejt zbatimit të këtyre ideve tona. Sejdiu tha se me vetëvendosjen kanë dallime dhe se do të veprojnë ndryshe nga ta. Kemi dallime në mënyrën se si duhet trajtuar temat dhe metodat që duhet përdorur për trajtuar ato tema. Ne e kemi gjetë një gjuhë përbashkët mes nesh, këta 12 cosh. Ish nën kryetari Prishtinës ftoi edhe deputetët e tjerë që t'i bashkohen, derisa nuk foli gjatë për kthimin e deputetës Donika Kadabujupi në AAK. Ftojmë gjithë ata që janë të kësaj mendësie progresive, socialdemokrate që na bashkangjiten në këtë rrugtim, gjithsesi se edhe me subjekte të tjera do të bashkëpunojmë. Sejdiu foli edhe për deklaratën e Shpend Ahmetit, që ditë më parë tha se nuk përkra asnjërin krah televizjes vetëvendosje. Ai tha se kryetarin e Prishtinës se ka mik dhe se do ta mbështesë në projektet e ardhshme. Kryesia e kuvendit në mbledhjen që mbajti sonte ka zyrtarizuar kërkesën e 12 deputetëve për krimin e grupit të ri parlamentar. Ata do të qenë grupi deputetëve të pavarur.
Aty u bë ditur gjithashtu edhe për përfaqësimin që do të ketë ky grup në organet e kuvendit dhe të drejtat që gëzojnë konform rregullores së kuvendit. Ndërkaq Albulena Haxhiu kërkoi që Aida Dërguti mos jetë përfaqësuese e vetëvendosjes në kryesinë e kuvendit. Ndjekim një deklaratën e saj. Kërkova që zonja Dërguti ose të dorhiqet nga pozicioni që mban, sepse nuk e përfaqëson lëvizjen vetëvendosje, ai pozicioni i mbetet dhe i takon lëvizjes vetëvendosje, gjithsesi grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, por nuk pash ndonjë reagim të saj, përveç mimikave, domethënë në fytyrë, dhe unë pres që ta bëj një gjë të tillë, të paktën do dëshmonte që sadopak ka mbetur moral në këtë politikën tonë. Por lëvizje më të befasishme bëri sot Donika Kataj Bëjupi, ajo përsëri u kthye në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Për këtë kalim njoftoi në Facebook kryeministja Radine duke postuar një foto me deputetin Kataj Bëjupi. Nga sot Donika i rikthet grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Rrugtimi nëpër proceset politike në vend do ta vazhdojmë bashkërisht, ka shuar Radine në Facebook. Kataj Bëjupi kishte kritikuar ashpër Radine në departinë e tij derisa ajo ishte në vetëvendosje. Ndërkohë zëvendës kryeministri Bexhet Pacolli pranoi se janë përzier punët rreth demarkacionit, megjithatë ai është optimist se ujdia me malazezët do të kalojë. Vetëm 24 orë pasi deklaroi që këtë javë jepet epilog ratifikimit të ujdisë për kufirin Kosovë-Malizi, gjëra duket se kanë ndryshuar. Tani zëvendës kryeministri pari Kosovës Bexhet Pacolli po thotë se hesapet që i tha të martën nuk i dalën të mërkurën. Nuk po shkon krejt si mas planit. Unë kom shpresu shumë se dje do të ndodhte edhe seanca. Unë jam shumë i bindur se demarkacionit do të kalon. Kështu shefi diplomacisë kosovare foli gjatë konferences së përbashkët me homologën e tij nga Kroacia, Maria Pejçinovic Buric. Mysafira nga Zagrebi thot se shteti që ajo përfaqëson, që është antar i Bashkimit Evropian, pret që Prishtina ti përmbush kushtet e dhëna karshi demarkacionit. I përshëndesim hapa që po i ndërmerr qeveria e Kosovës e që lidhen me përmbushjen e kushteve drejt liberalizimit të vizave. Shpresoj se gjërat shpejt do të marrin epilog dhe vizat do të hiqen. Kjo e që i lutën e lirisë së lëvizjes, por edhe të zhvillimit të Kosovës. Pejçinovic Buric dha përgjigje të tillë kur u pyet se a duhet që Serbia në fund të dialogut me Kosovën ta pranojë shtetin më të ri të Evropës. Dy shtete duhet të shkojnë drejt zgjidhjes së mospajtimeve. Në Bashkimin Evropian kemi treguar se në fund të procesit të dialogut Kosova e Serbia duhet të nënshkruajnë ujdi juridikisht të detyrueshme. Se si do të jetë përmbajtja e saj nuk e di, po të ekzistonte ide fikse për këtë brenda BE-s, atëherë dialogu Kosov-Serbi s'do të duhej të ekzistonte. Ajo po ashtu ka kërkuar nga Prishtina zyrtare që të bëjë më shumë për të përmirësuar gjendjen e pakisës kroate që jeton në disa vendbanime kosovare. Do të shkojmë tani në Shkup, ku pati një zhvillim të rëndësishëm për shqiptarët. Kuvendi i Maqedonisë miratoi ligjin për përdorim zyrtar të gjuhës shqipe, mirëpo kjo nuk kaloi pa tensione. Ish kryeministri Nikola Gruevski sulmoi edhe fizikisht kryeparlamentarin Tala Xhaferin. Ky fundi këto zhvillim me folin nëpërmjet telefonit në Infomagazin dhe do të ndjekim një deklaratë të tij. Për mua nuk ka elemente frike në punën time të përditshme të përheshtme që është në rrjedh. Dhe s'ka faktor që më frikson për atë çështje. Jam kryetar parlamenti, nuk jam thjesht një qytetar në Republikën e Maqedonisë. Shkom në Prizren, ku policia ka arrestuar 4 persona, ata u prangosën pas 2 vite hetime me dyshim për përfshirje në krim të organizuar transnacional. Këti operacioni policori ka paraprirë edhe një bashkëpunim i vazhdueshëm me autoritetet policore nga Shqipëria, Maqedonia, Serbia, Italia, Zvicra dhe Austria, ku në të gjitha operacionet e përbashkëta policore deri tani janë arrestuar rreth 100 persona të dyshuar si dhe janë sekuestruar sasi të konsiderueshme të substancave narkotike dhe prova tjera materiale. Tek të arrestuarit u gjet edhe 1 kg marihuana, një pushkë qytetie, një karikator i zbrazët i cili përket AK-47 dhe mjetet ndryshme që shërbejnë për paketimin e substanca narkotike. Një sasi shumë më madhe armatimi të gjetë në Rani Luk, njësitet speciale policore atje arrestuan 3 persona me dyshimin për kontrabandime armë, se pas policisë janë bastisur disa lokacione në Rani Luk ku u gjetën dhe armët ilegale të kalibrave të ndryshme. Gjykata speciale ka publikuar sot listën avokatëve të licencuar që mund kryejnë detyrën e tyre në dhomat e specializuara. Në listë janë 40 avokatë, prej të cilëve 15 shqiptarë,
8 serb dhe të tjerët ndërkombëtar. Në zyrën e avokatit Tahir Recaj, ka kohë që shkojnë personat të cilët interesohen për të mbrojtur nga ky jurist në rast se akuzohen nga gjykata speciale. Nëse do të jem, kisha pas dëshirë që ju të jeni avokat mbrojtësimi, dëshirë ime do të ishte që asnjë në prej tyre mos jetë. E nga e mërkura, ata mund të llogarisin në ndihmën e Recajt, pasi ai dhe 39 mbrojtës të tjerë u licencuan për të kryer këtë detyrë në dhomat e specializuara. Në këtë institucion të drejtësisë nuk do të mund të mbrojnë klientët e tyre, ata që nuk janë në këtë listë. Prej akuzuarve ose dyshuarve me marrë në mbrojtës prej Kosovës, cili nuk është listë, ai nuk mundet me marrë. Për të qenë avokat mbrojtës në gjykatën speciale, duhet plotësuar disa kushte. Për të qenë avokat mbrojtës duhet të ketë spaku 10 vjet përvojë pune në prokuri, në gjykatë ose në avokati. Për bashkë avokat duhet të ketë 7 vjetë përvoj punë dhe për avokat të viktimave të pakten 5 vjetë përvoj punë. Kushtet për të qenë avokat me përvoj, basi janë vendosur për shkak të ndjeshmërisë rasteve që të trajtojnë aty. Nuk mendoj që kanë me qenë më të vështira në kuptim penale juridik, po në kuptim njerëzor mund të jenë më të vështira. Në listën e publikuar nga gjykata speciale, përveç 15 kosovarëve, janë edhe disa ndërkombëtarë, por edhe 8 avokatë serbë që do të kenë mundësi mbrojtje. Ata kryesisht janë të licencuar si avokatë të viktimave. E për të tjerët që duan ta bëjnë punën e tyre në kuadër të gjykatës, kanë mundësi të aplikojnë prapë, meqense afati për aplikim mbetet i hapur. Një film kosovar që shfaq tmerrën e luftës në Kosovë fitoi 100 çmime nga 210 festivale që mori pjesë. Gjithë këto shpërblime nuk i kishte pritur as vetë regjisori Agim Sopi. Këto skena luftet të rikryuara në vitin 2012 me aktorët kosovar të uniformuar si ushtarë sërbë u pan nga mira shikues në mbarë botën. Por Agnus Dej i regjisorit Agim Sopi përveç se u shfaq në mbi 210 festivale ndërkombëtare edhe u vlerësua shumë. Bashk me dy çmimet e fundit që fitoi të martën brëma në festivalin Santiago de Chile, filmi bëri 100 të tilla duke të i kaluar të gjitha pritshmëritë e autorit. Kam prit që do të jetë pjesën janë 20-30 festivale. Nështë ta kam prit diko thell, kam shpresu se do t'i fiton një 7-8 çmime, 10 çmime. Por Sopi arriti të shkoj vetëm në një numër modest të festivaleve ku i u shpërblye puna. 3-4 festivale me parat e mija dhe me një 7-8 festivale në shpenzimet festivale. Nga 100 çmimet, mbi 50 ju dhanë për filmin më të mirë të festivalit, ndërkaq pothuaj se gjithë ekipit duke përfshirë aktorët e stafin tjetër realizues u shpërblyen, por Sopi nuk garoi në festivalet më prestigjioze të Evropës, derisa në Oscar atë botë nuk ishte të drejtë. Kani përpos vlerës duesh me pasën një mështetja, një support. Berlinale është ekskluzivisht festival politik dhe filmi im nuk ka qenë film politik, e kam ditë që s'ka në një gjasë. Realizimi i filmit që shfaq tmerrjen e luftës në Kosovë kushtoi 400.000 euro. Në Ministrinë e Kulturës, Drinisë dhe Sportit është nënshkruar marrëveshje për tarifat e përgjithshme që duhet të paguajnë mediet, përkatësisht televizionet dhe radiot, për shfrytëzimin e muzikës si lëndë e mbrojtur me drejtat e autorit. Ministri Kujtim Gashi tha se me nënshkrimin e kësaj marrëveshje po krijohet një sistem i ri edhe për autorët e këngëve dhe për producentët e tyre. Florent Boshnjaku nga Shoqata për Menaxhimin e Kolektiv të Drejtave të Autorit shprehu bindjen se marrëveshja do të ndikojë në zhvillimin e tregut muzikor. Fazli Veliu nga Instituti i Medieve të Kosovës shpreson që mediet do ta respektojnë marrëveshjen. Gjykata themelore në Prishtinë ka dënuar me 9.000 euro kompaninë kosovare për distribuim dhe furnizim me energji elektrike për mosmarrjen e masave për parandalimin e qasjes së paautorizuar në të dhënat personale të konsumatorëve. Procedurën kundërvajtëse kishte iniciuar më 16 qershor 2016 Agjencia Shtetërore për Mbrojtjen e Dhënave Personale, kesko u shpall fajtor për shkak se me rastin e shpërndarjes së faturave të energjisë elektrike nuk kishte bërë zarfimin e tyre. Sot ka ndruar jetë njërin nga shkencëtarët më të mirë në botë, Stephen Hawking. Rreth teorive të tij, fizicientët kosovar kanë mendime të ndryshme. Konsiderohet si një prej njerëzve më të mençur në histori. Por prej kësaj të mërkure, njerëzimi vetëm do të mshirohet me krimtarinë e Stephen Hawking, i cili u nda nga jeta në moshën 76 vjeçare.
Larg Londrës, në Prishtinë, vdekjen e fizikantit anglez, një kolegi i tij po e konsideron si humbje të madhe për mbar botën, por Shukri Klinaku, që ligjeron lëndën e fizikës në Universitetin e Prishtinës, asnjëherë nuk është pajtuar me teorinë e Hawkingsit. Stephen Hawkingu do të bëhet men gjatë ndërbrezat që vinë, më shumë për inspirimin që ai ju jep njerëzve në vështirësi për punën e tij të madhe që ka bërë, sesa për fizikën e ti. Por ndryshe mendon Rasim Bejtullahu që një krimtarine të ndjeret. Një njeri i cili e ka vazhdu veprimtarin Einsteinit sot ka vdek. Dhe është nder që ai ishte në mesin tonë. Stephen Hawking në botë njët më së shumti për teorinë e vrimave të zeza, e që si pas Hawking, i cili arriti të bashkoj teorinë e relativitetit të Albert Einsteinit me teorinë kuantike, koha ka nisur me Big Bang-un dhe do të përfundoj me vrimat të zeza. Ai është edhe autor librash ndërta më i njohuri, A Brief History of Time, që u shet në mbi 10 milion kopje. Ky libër e as shpikje të tjera nuk do të realizoheshin sikur të delnin të sakta parashikimet e doktorve, kur Hawking, sa ishte 21 vjeçar, u diagnostifikua me sëmundjen amiotrofik lateral sklerosis, ku si pas tyre anglezi nuk do të jetonte më shumë se 2 vite. Me gjithë këtë, kësaj i mbjetoj, por mbeti e paralizuar për pjesën tjetër të jetës duke mundur të lëviz vetëm gishtat, e që për mbi 5 dekada foli në përmjet kompjuterit. Shkencëtarët kosovar nuk po i shfrytëzojnë fondet europiane për hulumtime, për këtë arsye një agjenci austriake po i ndihmon që të aplikojnë me projekte. Avdullah Alia është hulumtues në fushën e gjenetikës. Me punën e tij si shkencëtar ai tashti do të aplikojë në programin më të madh evropian për kërkim shkencor dhe inovacion H2020. Jam pranuar si një nga anëtarët e Komitetit menaxhues në një konsorcium të madh të COST, Cooperation in Science and Technology in Europe, që financohet nga Horizon 2020. Ky program ka në dispozicion një fond prej afërsisht 80 miliardë euro të vlefshëm për 7 vjet, ku përfshihen vitet 2014 deri në 2020. Por Kosova deri më tani ka aplikuar shumë pak për të marrë projekte nga ky fond. Për këtë arsye, kosovarëve u ka ofruar ndihmë agjencia austriake për zhvillim nëpërmjet projektit Heras. Ne do i trajnojmë pikat e kontaktit, ne do sjellim ekspertizë austriake derisa vazhdon projekti Heras. E projektet me të cilat duhet të aplikohet në H2020 duhet të jenë shumë kredibile, por në Kosovë shumë pak po i kushtohet rëndësi këtij programi. Vendi ynë ka investon, do të ndan përfaqësisht 4.8 milion euro për shkencë, duke i llogaritur edhe fondet e institucioneve kërkimore shkencore, shumë masht e për vogël, krahasuar me kërkesën ligjore sipas ligjit për vëmendje kërkimore shkencore. Ndryshe masht për të lehtësuar aplikimin e Kosovës për fondet e H2020, të martën shpalosi një rregullore e cila rregullon funksionalizimin e pikave të kontaktit për rritjen dhe shfrytëzimin e këtyre fondeve. Shkojmë në Podujev, atje pas përmbytjeve të javës së kaluar, komuna po bën planin që të bëjë zgjerimin e shtretërve të lumenjve. Sa herë bie shi i rrufeshëm në Podujev, lumi del nga shtrati. E për të shmangur vërshimet, e duhet të zgjerohet shtrati i lumit. Kështu thonë banorët që pësuan disa herë. Nëse nuk vazhdohet edhe nuk punohet, nuk bëhet zgjerimi i rrethës, këto vesh jetërit e shpëngul. Kurzësia tjetër. E u fulë edhe mamë të kjo, faktikisht. Kanë filluat dikun që tjetë e lupë si e nartë, dikun sa dio në tenë në zhanë. Oshë një punë e mirë mos gjenue. Prandaj, për këtë qështje, komuna ka ndarë një shumë të caktuar të parave. Me qenë se kemi lumej ende pas zgjeruar, për këtë vetë kemi planifikuar një budget prej 280.000 euro dhe në shpresojmë që edhe me rishikën budgetit do të angrisim këtë budget. Për vitin arshëm kemi parë 520.000 euro për zgjerimin e lumeve. Muqiqi thotë se ky investim do të bëhet në disa faza. Kryeport është mbrojtja e pronës bujqësore dhe pronave të tjera afër lumeve, sepse na lumet tonë janë edhe përmes qytetit, përmes dëmbanimeve dhe vërshime përshkaktojnë dëme edhe në ekonomi familjare, jo vetëm bujqësi. Përveç investimeve në lumenj, komuna Podujevës ka ndarë edhe 120.000 euro për ndërtimin e disa urave.
Në Ferizaj nuk ka rrezik nga lumenjt, por ka institucione ku pullazet nuk janë si duhet. Aty është dëmtuar fort tavani i qendrës së regjistrimit të automjeteve, edhe pse ishte renovuar 2 vjet më parë. Këto dëme në qendrën e regjistrimit të automjeteve në Ferizaj u shkaktuan nga tërëshurat. Për shkak të kësaj gjendje, në objekt nuk po ndihen mirë, madje edhe të rrezikuar edhe palët që po vinë të kryejnë punë. Shpengesë për qytetarë se kjo mund edhe miro dikujt, domethënë shalter aty, kjo është pengesë shumë e madhe. Kur kohë shija vina, son heng këto se bëhet buçill. As këto son punojnë hiç. Mjerem për neve. Ndërkaq drejtori i këtij divizioni Xhavit Gurbetini thotë se ky objekt u rinovua në 2016-ën, por tash duhet përsëri të rinovohet në të. Për shkak të rreshjeve të borës në Grizo ka pasur rrjerë të ujit mbas 2 vitesh, të këtë vet. Ne jemi në fazën e nësot kemi qenë bashkë me vizituar, bashkë me drejtoreshën e departamentit qendrën Ferizaj dhe kemi konstatuar gjendjen atje se është. Dhe janë do procedurat për kërimit dhe dhe qështje që do të me shku në basë të vinë dhe shofëmi, sa më shpet që të është të mundër. Klan Kosova merë vesh se kjo qendrë në këtë gjendje është këthyër me njerë pas renovimit të saj. Në lagjën Dardanie në Prishtinë ka të lashe me rrugë, një puset po nxjerr problem ngasësve që kalojnë për bulevardin Bill Clinton. Kjo rrugë e ngarkuar me makina është një ender kryesoret në Prishtinë, por në mes të rrugës Bill Clinton ka ku që është një puset të dëmtuar, e cila shton edhe një të lashe për të qarkulluar. E njën nga shoferët që këtë rrugë e frekuenton disa herë në ditë, thotë që nuk po din ku të ankohen. Të një unë e dina që sush në regullë, po të shkujna më ju ankua, i thotë ko drejtë, kjo a i ko drejtë, a i nuk u punë a jeme, sush a i punë a jeme, nuk është, a i duhet mi ditë gjitha kush kush e ko përgjësi, që duhet mi nërishtu e, me të rëtore me këtë gjitha. E di kë kjo po e më lëfus, gogja shumë. Komunë që janë dhikëshyri marifetin e ju, dhe me diskri qyteti. Mje për nga komune e Prishtines, po premtojnë që kjo të lashe të zgjedhet shumë shpejt. E kemi po atë puset dhe besoj që shumë shpejt brenda këtyre ditve do të sanohet për mes kontratave kërniz që i kemi. Bili Tahiri shtonë që kjo nuk do të jetë vetëmja pjesë ku shumë shpejt pritën të fillojnë punimet. Si drejtori për investime kapitale dhe menaxhim të kontratave, kemi zotime që të gjitha sanimet e gropave do të bëhen deri në qershor të këtij viti. E deri sa këto veprime të ndërmerren, vozitësit duhet të lëvizin me kujdes të shtuar për të mos dëmtuar makinën. Ministri i Shëndetësisë Uran Ismaili ka dhuruar sot një autoambulancë klinikës së neonatologjisë të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Me dhurimin e kësaj autoambulance në këtë klinikë është shtuar edhe një shërbim i ri që është mbartja e foshnjëve të porsalindura me probleme shëndetësore nga 7 spitale të përgjithshme të vendit për në QKUK në mënyrë profesionale. Kjo pritet të ulë dhe shkallën e vdekshmërisë së foshnjëve të porsalindura me probleme shëndetësore. Edhe lajmi i fundit vjen nga shëndetësia dhe flet për bashkëpunimin midis dy spitaleve me NAM. Një mundësi e re është hapur për ata që mund të kenë probleme për të pasur fëmijë. Në fakt nga tani etutje problemet në fushën e ginekologjisë dhe trajtimit të infertilitetit do të trajtohen në Spitalin Amerikan në Prishtinë. Kjo fal bashkëpunimit me klinikën Genesis Athens të Greqisë, të cilët thonë se këtu sollën ekipin më të mirë të fushës së shëndetit të nënës. Kjo marrëveshje do të japë një shtys cilësisë të spitalit amerikan në Kosovë dhe njëkohësisht do shërbej edhe si një urë bashkëpunimi ndërmjet dy mjekësive. Me një staf prej 120 personash, ata thonë se do t'i kryejnë të gjitha trajtimet e nevojshme mjekësore për ata që ka nevojë për trajtim embrional. Kemi disa doktor dhe embriolog që do të vinë të bashkëpunojnë me ju këtu, ku qëllimi kryesor është i trajtojmë ato çifte dhe shpresojmë se do të arrijmë sukses. E doktorët që vinë nga vende të ndryshme besojnë në sukses. Jemi këtu që të bashkëpunojmë e performojmë me të gjitha teknikat më të reja që kanë të bëjnë me infertilitetin, jemi bashkë dhe të zhvillojmë shumë teknikat të reja, është një eksperiencë shumë e mirë. Drejtori i Spitalit Amerikan Novruz Shausha i bëri me dije se kjo qendër do të jep mundësi të gjithë ginekologëve dhe obstetrëve të Kosovës për dhënien e eksperiencave duke i shkëmbyer ato me mjekët grek. Dhe njërë për fund ju këtoj dy nga titujt. Themelimi i ushtrisë së Kosovës përplaset sot në kuvend kryeministin Ramush Haradinaj me deputetet e LDK-s në Beograd. Wes Mitchell tha se Amerika e do transformimin e FSK-s në forcë të armatosur.
Presidenti Hashim Thaçi u prisot nga homologu i tij francez Emmanuel Macron, të cilin e ftoi për vizitë në Kosovë. Në Paris, Thaçi takoi dhe ish-kryeministrin Alain Juppé, të cilët i ndau medaljen Urdhri i Lirisë. Pas pak ndiqni sport në orën 21 në terminin e zonës B, ndiqni pjesën e tretë të dokumentarit të Rënje Miloševićit, nëse për informacion më të shpejtë është më keni portalin klankosova.tv, si dhe në gjenë në përjetës sociale. Miro pafshin!